Nuk ka që kemë hi për fillimit me ide, për bojmë që shto se për shambull filon grupi ose filon aktore ka bo, është të bo që stetë të bojnë në pak më ndryshe. Jena hi me thonë rasisht, ajo që në ka bo në ashta që thujnë një fjallë me dhez, është që kjo gjuha prap që në e thujnë, apo nuk është realisht prap, është kombinim i fjallëve, loj fjallëve, loj shkrujnjave, ndrohet herë, ndo njerë veç shkrujnjate para, ndo njerë veç gjysa e fjallës dohet, ndrohet ma gjysën e fjallës tjetër, varët që shi përshtotet dhe mas mire. Edhe në fillim, edhe tash nëse ulemi të tret shambull edhe e bojmë një loj tekstit tjil, ndohet që e bojmë tri forma, se cilin formën e vetë. Edhe pej të treve e gjojnë në formën që na e mërë menje që është me e kapshme për publikën, që me kuptu ata, ma kalaj. Por ndryshe nuk është që jena hi, do më thonë, me ide për bojnë ana qështu se këtjerë të kam. Jena hi me bo qëtë loj humore, na shtam një formë i për në gjojnë ma shumë humore të zi anglesë. Edhe për fillimet, jo që s'kena dit, po më u bazu për shambull një karakter dikujna, me morë një karakter, me ndërtu një karakter, në gjithë syrë që duhet me kovë dikon tjetës përdeshme. Një farë forme, me pas morë ashtu, i kishë rrët një farë loj imitimi, me një të mejet në ikujna ose diqka, kështu që s'kena dosht ashtu, jena hije në atë, me atë idejnë që të thujnë në diqka, jo që shpujmë vesh ose që shpujmë bo, po tekste jonë letë thëtë diçka, letë bonë për me keshë. Që kjo është në dalën në shtapit tjerve që nuk thomë që se kanë edhe tjerë tekstin, se mos me posë tekstin asheqarës që edhe nuk i keshë të kërkuj, po ma shumë në dalën tekste, se realisht edhe në videoklipe nuk është që ndrej zonën ose mimikën e ftyrës, rrugë thuje se që këtë dykon që të janë, po tekste është taj që i bën njerëzit për me kesh, e nuk do të thëtë që gjithmonja që lojna.